Cilat janë ato? Në Viva Fresh këtë javë ju presin zbritje në produkte të shumta për kujdesin personal. Nga shampon të ndryshëm, kremra për lëkurë, pasta për dhëmbë, sapun të ndryshëm, pajisje praktike për stilimin e flokëve, deri te produktet që s'i mungojnë kurrë çantës suaj, si parfumet, deodorantët me aroma të freskëta, letrat e lagura dhe shumë produkte të tjera që ju duhen. Viva Fresh kujdeset për ju që të mos ju mungojë asgjë, sepse kujdesi për veten është gjithmonë në dorën tuaj, mjafton ta zgjidhni të duhurën. Vizitoni Viva Fresh dhe përfitoni nga zbritjet për një rutinë të plotë për kujdesin tuaj.